falenderojmë natyrë për përkraj dhe mirë kuptim gjithë banorët e kësaj jane dhe kompaninë e cile ka kryin më njërë shumë profesionale këtur. Por pas kësaj, sot po inaugurojmë edhe rrugën Rosuj Çollapek, e cila është Krëstovs Rosuj Çollapek, e cila është 8 km e gjysë, një investim prej 1.100.000 €, pra por së edhe kjo një investim që ka fillu ma herët, por nuk është kësaj rëndësia e kësaj rrugë, nuk o vetëm se e lidhë këto banor, por që na e lidhë edhe dy rrugën nacionale që e kemi Prishtinë P, dhe naturisht rrugën regionale prej P në Deçan e që vazhdojnë për Gjako, që shkurton distancën jashtëzakonisht shumë për gjithë ata që udhtojnë nga P, nga Prishtina, për Deçan apo për atë për deri në Gjakov. Investimet komune për do të vazhdojnë, po vazhdojnë me ritëm për shpejtum edhe investimet që i kemi në zgjerimin e rrugës prej Zohaqit deri në P dhe shumë projekte tjera në bashkëpunim me në përputhje me memorandumin e mirëkuptimit që i kemi me komune P dhe kryetarin Gazmen Muaxheri.